Në urat ndërkombëtar të Mezeut Lindor, forcat etare izraelite ndaluan këtë mëngjes disa anije civile që po udhtonin drejt Gazës me ndihmë humanitare për popullsin palestineze. Incidenti konfirmuar nga të dyja palët është i dyti i këtij lloji brenda javës, duke rritur tensionin në një kohë kur diplomacia po përpiqet të gjejë zgjidhje për armpushim. Sipas koalicionit ndërkombëtar të njohur si Flota e Lirisë, anijet ishin pjesë e një misioni paqësor të organizuar nga aktivistë pro-palestinez ka vende të ndryshme të botës me qëllim dërgimin e ndihmave mjekësore dhe ushqimore në enklavën e rrethuar. Aktivistët kanë denoncuar ndërhyrjen izraelite duke i quajtur atë akt arbitrar dhe çnjerëzor ndaj përpjekjeve për të shpëtuar jetë. Nga ana tjetër, ministra e jashtme e Izraelit deklaroi në rrjetin X se operacionet u kryen në përputhje me ligjin ndërkombëtar, duke theksuar se ekipazhet e anijeve janë të sigurta dhe se ato janë dërguar në një port izraelit, nga ku pritet të dobohen. Një tjetër përpjekje e kot për të shkelur bllokadën detare ligjore dhe për të hyrë në një zonë lufte përfundoi pa rezultat, thuhet në deklaratën zyrtare të Tel Avivit. Ky është incidenti i dytë brenda pak ditësh. Vetëm disa ditë më parë Izraeli kishte ndaluar rreth 40 anije dhe kishte arrestuar mbi 450 aktivistë të një tjetër misioni humanitar të quajtur Global Sumud. Sipas organizatorëve, ndihmat që mbartin anijet kishin një vlerë mbi $110.000 dhe përfshinin ilaçe, pajisje respiratore, furnizime spitalore dhe ushqim për civilët e Gazës. Ndërhyrjet e përsëritura të ushtrisë izraelite ndaj misioneve civile po vinë në një kohë të ndjeshme për procesin diplomatik që po zhvillohet në Sharm el Sheikh. Megjithëse palët kanë shprehur optimizëm për ecurinë e bisedimeve në terren, bllokada ndaj Gazës vazhdon të pengojë dërgimin e ndihmave, ndërsa situata humanitare në territorin palestinez përkeqësohet çdo ditë.